singles. Dal poșt. Dal poșt. Sa shumë klysh ka bo? Qita 4, 5 i ka pas, por njëni i ka cof njëni. Njëni i ka cof, a? Njëni i ka cof se di që ka hangër kjo ju ka pujt di shka. Me hangër këtyne dhe njëni i ka cof njëni. Dhe smu e ka cof. Po kjo sa vjeç është? 2 vjet. Kjo është 2 vjet, a? 2 vjet është kjo. Thire pak, ndire jashtë. Hajde. Si ka jemi? Hajde, rushe, hajde. Hajde. I këm kaj tjetëri? Shofim atë tjetën. Po kjo 4 mujsh është kjo? Kjo 4 mujsh është. Dhe i qetri këtë qenë lishuvët. Se ku vjen një qenë i rrugës. Lishuvan që aliken e po di. Dhe aje është piktinë. Kjo nuk të urët të një, a? Se për në asullit mu? Ja, ja, në asullit është mu në një. Kjo sa vjeç është? 5 vjetë. Kjo është 5 vjetë, a? 5 vjetë është. Këta ku marë klysh. I vogërë, sigur atë vojli që kënë. E ku ban në rastelit. Kë gjdo sënd që leviz tu, unë jetë i zonën qako. A më ndesh? Po pra maj tjeta është tani me ty se parës ishe shumë i egrë. Kjo shumë qeni menjë. Po këshumë mja të regu dhamë ta, po tjonë, ha?
Regu. Haide. Se ka e më kë? Shumë që një jesi dashën, si po shumë që një menë që një... Nash me vend, nash me njerës, nash me ku dush, me qenë me këta, kë nuk të lënë loqë. Po, po. Shumë është interesant. Se ka e më? Karabash. Hajde. Të dhirë, unë a dele? Dhirë? Dele dhe dhirë. Before the